Presidenti i vendit Hashim Thaçi sot priti në takim konsultativ kreun e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Pas takimit, Kurti tha se takimi ishte i shkurtër, konsultativ dhe teknik pa efekte juridike, ndërkaq nuk ka dorëzuar emrin e mandatarit për kryeministër. Presidenti Thaçi i ka dhënë Kurtit afat prej 48 orësh për ta dorëzuar emrin e mandatarit për kryeministër, për çka ka reaguar vetëvendosje me sqarimin se caktimi i afatit kohor nga presidenti nuk ka bazë kushtetuese. Ndërkohë, kreu i vetëvendosjes Albin Kurti thotë se janë afër marrëveshjes me LDK-n. Rreth 5 minuta ka zgjatur takimi konsultativ midis presidentit Hashim Thaçi dhe kryetarit e vetëvendosjes Albin Kurti për caktimin e mandatarit për formimin e qeverisë së re. Pretendenti për kryeministër Albin Kurti në këtë takim nuk e dorëzoi emrin e mandatarit për formimin e kabinetit qeveritar, duke theksuar se ishte takim konsultativ, teknik pa efekte juridike, ndërsa presidenti i vendit Hashim Thaçi i ka dhënë afat prej 48 orësh për caktimin e emrit për kryeministër. Zoti Kurti sot nuk ishte i gatshëm të ofroj propozimin e të nominuarit nga lëvizja vetëvendosje. Si president i vendit do ta ushtroj autoritetin tim kushtetues dhe ligjor, të ruajtjes dhe kultivimit të unitetit politik e qytetar dhe orientimit euroatlantik të shtetit e Kosovës. Prandaj kam vendosur që t'i ofroj zotit Kurti kohë shtesë edhe 48 orët e ardhshme për nominimin e kandidatës për kryeministre të ardhshme të qeverisë Republikës së Kosovës, para se të marrë veprimet e radhës kushtetuese dhe ligjore, ka shkruar presidenti. Ndaj caktimit të afatit kohor prej 48 orësh nga ana e presidentit, ka reaguar sekretari për marrëdhëniet e jashtme i lëvizjes vetëvendosje Kreshnik Ahmeti, i cili ishte brenda në takim. Ai shkroi se kufizimi kohor apo çfarëdo kufizimi i ngjashëm nuk ka bazë kushtetuese. Ndërsa kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti thotë se shumë shpejt do t'ja dërgojnë presidentit me shkrim emrin e mandatarit për kryeministër. Unë do të kthehem tash në kryesinë e lëvizjes vetëvendosje në një mbledhje që do të organizojmë sa më shpejt dhe më pastaj do ta përgatisim shkresën zyrtare me shkrim. Pra është e nevojshme që këtë ta bëjmë në mënyrë që më pastaj presidenti ta bëjë dekretimin. Sa më shpejt që të mundemi. Jo, nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Unë kam qenë shumë korrekt, karshi institucionit në zyren e të cilit sot mbajtëm takim. Pra, unë flasë në gjuhën shqipe. Kurti ka shprehur gatishmërinë që sa më shpejt ta formojë qeverinë e ri. Sot publikoi emrat e 5 ministrave dhe të një zëvendës kryeministri nga radhët e partisë së tij. Zëvendës kryeministër pritet të jetë Hakia Abazi, ministre e drejtësisë Albulena Haxhiu, ministri i punëve të jashtme dhe diasporës profesor Blerim Reka, ministri i financave dhe i transfereve Besnik Bislimi, ministre e ekonomisë, tregtisë dhe industrisë Rozeta Hajdari, ministri i shëndetësisë dhe sportit Arben Vitia. Kurti pret që edhe LDK-ja t'i propozoj emrat për përfaqësuesit e kabinetit të ri qeveritar. Unë kam treguar sot gatishmërinë maksimale të qeverisë si kryeministër, duke treguar publikisht emrat e ministrave nga radhët e vetëvendosjes. Le t'i caktojmë edhe 6 të tjerë nga radhët e LDK-s, le të mos humbim kohë, le të ecim me qeverisjet mbaret mirë, siç e don populli e siç na kërkon harmonizimi programor. Kam lënë vendet e zbrazta për ta. Në kuadër të fazës paraprake të negociatave që kemi bërë, dhe mund të them që kam shprehur dashamirësinë, por edhe vendosmërinë që të ecim përpara. Unë do të komunikoj sërish, qysh sot, që ta shohim se kur mund ta kemi takimin e radhës. Kurti thotë se nuk është për fajin e tij që nuk është formuar qeveria e re deri më tash. Dhe mua më shtën nga Lidhja Demokratike e Kosovës që për 3-4 ditë do të mund ta bëjmë marrveshjen. Dhe unë logarita sa orë i bie kjo, 72, 96, 100 orë tash, se edhe 4 orë bonus prej 4 ditëve, por nuk mendoj që duhet ta kërkoni përgjigjen nga unë pse u zgjat kaq shumë. Jemi në hapat e fundit të arritjes së marrëveshjes, e cila nuk është vetëm
interese gatishmëri e jona, por mbi të gjitha është domosdoshmëri që na e ka përcaktuar burimi i suverenitetit për popullin kosovar. Kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti insiston që për postin e presidentit të diskutojnë pas formimit të qeverisë. Më mirë do ishte që çështjen e presidentit ta diskutojmë kur të vijë koha dhe pasi të kemi të qeverisur së bashku. Unë kam shprehur gatishmëri më herët që edhe atë të mos e përjashtojmë pasi të kemi mbyllur temën e qeverisjes. Kurti thotë se zgjedhja e kryetarit e kuvendit nga vetëvendosja është vendimi pakthyeshëm. Sipas tij, LDK-ja nuk pranoi ofertën që ta ketë këtë post. Koha kalon. Unë edhe unë do të dëshiroja të jem 10 vjet më i ri, po s'është e mundur. Ose 20 vjet më i ri edhe më mirë, po as kjo s'është e mundur. Nuk mund të themi, ju lutem apo, nuk jam duke shkuar askund. Nuk mund të themi as para 24 dhjetorit, as para 6 dhjetorit, as para 4 shtatorit. Çfarë bëjmë tash? Kuvendi është konstituar, shqyrë që është konstituar, nuk kemi pasur zvarritjet si kurse në vitin 2017. Kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti ka shprehur gatishmërinë që të marë pjesë në zgjedhjet e reja, nëse situata politike e imponon mbajtjen e tyre. Ndërsa sot janë mbledhur strukturat e LDK-s për të diskutuar hapat e mëtejmë rreth mundësisë së krijimit të koalicionit qeverisës me vetëvendosjen. Është mbajtur takimi i grupit parlamentar dhe kryesia e LDK-s. Askush nga zyrtarët e partisë nuk është prononcuar pas mbledhjes së kryesisë, ndërsa para këtij takimi nën kryetari Agim Veliu ka thënë se LDK-s askush nuk mund t'ia caktojë emrat për ministra në qeverinë e re. Më pas LDK ka lëshuar një komunikat për media. Lidhja demokratike e Kosovës, drejtuar nga kryetari Isa Isa Mustafa, fillimisht mbajti një takim me grupin parlamentar të këti subjekti për të diskutuar rreth hapave të mëtejmë për mundësinë e arritjes së marrëveshjes për bashkëqeverisje me vetëvendosjen. Por i vetmi që u prononcua për media pas këtij takimi ishte deputeti Armand Zemaj, i cili tha se kryesia e partisë do të vendosë se si të shkojë tutje rreth bashkëpunimit të mundshëm me vetëvendosjen. Pa takim konsultativ, si çdo herë, ju takon deputetëve që bisedojnë me kryetarin e partisë, edhe bartësën e listës zonë Osmanë, për ecurin qoftë krimit të koalicionit apo hapa të më të tjeshtë. I pyetur rreth publikimit të emrave të përfaqësuesve të vetëvendosjes për ministra, Zemaj tha se në këtë mbledhje nuk është diskutuar fare për videomesazhin e liderit të vetëvendosjes Albin Kurti me këta emra. Nuk kom pa vetë do ishim takim të grupit parlamentar. Sigurisht tash kryesia e debatën. Po nëse kemi diskutuar se Zemaj? Jo, nuk e kem pa. Video mesazhet nuk janë befasie nga vetëvendosja. Nëse ka diçka, tash është kryesia e partisë, deputetët i shprehin qëndrimet e tyre pas janë ata që e bartin përgjegjësinë të votuarit. Më pas u mbajtë edhe mbledhja e kryesisë së LDK-s. Para fillimit të kësaj mbledhje, nën kryetari i LDK-s Agim Veliu tha shkurt se vetëvendosja nuk mund t'i përcaktojë LDK-s kohën e caktimit të ministrave. Besoj që mund ta përcaktoj dikush neve kohën. Takimi i kryesisë së LDK-s si dhe i grupit parlamentar u mbajtën pikërisht në ditën kur u takuan për të vendosur për mandatarin presidenti i vendit Hashim Thaçi dhe kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti. Në komunikatën për media të LDK-s thuhet se duhet që të implementohet rezultati i zgjedhjeve të 6 tetorit e të krijohen institucionet e reja. LDK-ja konsideron se partisë që ka dalë para i takon përgjegjësia për të themeluar institucionet dhe se pushtetet e balancuara dhe përgjegjësitë e përbashkëta janë jetike për funksionimin e koalicionit të mundshëm si dhe për funksionimin demokratik të institucioneve. LDK fton lëvizjen vetëvendosje që të reflektojë mbi bazën e barazisë së pushteteve. Parim ky, si që thuhet, mbi të cilin edhe është ndërtuar qëndrimi i LDK-s lidhur me ndarjen e pushteteve dhe balancin ndërmjet tyre, thuhet në komunikatën e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhjetra qytetarë protestuan mëngjesin e sotëm në Gjakov kundër ardhjes së pelegrimve serbë në kishën ortodokse të këtij qyteti, me qëras përfaqësuesit e shoqatës, thirrjet e nënave kërkuan të
të dinë për fatin e fëmijëve të tyre të zhdukur në luftën e fundit. Pelegrinët serb nuk shkuan në Gjakov. Ato kërkuan më shumë angazhim të institucioneve kosovare dhe bënthiri autoriteteve ndërkombëtare që të kushtzohet Serbia për kthimin e trupave të të zhdukurve dhe ndriçimin e gjitha vrasjeve që ndodhen në këtë qytet gjatë luftës. Nusrete Kumnova nga Shoqata Thirrje të Nënave adresoi kritika ndaj institucioneve të Kosovës për mos angazhim në zgjidhjen e çështjes së 750 personave të zhdukur nga Gjakova dhe daljen para drejtësisë të autorëve të krimeve në këtë qytet. Ne ju kishim bërë apel institucioneve tona që mos e ruaj, nuk i kemi zgjedhur për me ruajt karrikat, po për me ngrit zonën mu kon burrat shtetit që ju din hallin familjeve, qytetarve krejt Kosovës, se kemi vujt, jemi vra, jemi masakru. Na kanë zhduk fëmit, 1500 të vrar vetëm në komunën e Gjakovës. 750 të vrar, 750 jem konsideru të zhdukur. Ne i vojmë thjevje, apel, edhe institucionet tona, edhe ato ndërkomtarë që ka nga me nga përkra, me nga mbështet, që mos nga loj në rrugë se është një me kati manë, nuk është letë 21 vjetë me dalë familjarët në rrugë. I bojmë apel që ta kushtzojnë Serbinë, që t'i kthej urgjentisht trupat vetje që janë në Serbi, të dënohen kriminellet dhe të marrin dënimin e merituar. Derisa mbanin e duar fotografitë të gjithë të zhdukurve të Gjakovës, qytetari Kasim Qerkezi tha se ata nuk janë kundër pelegrinëve serb, por kundër kriminelëve që po fshehen nën petkun e tyre. Në asnjëherë nuk kemi qenë kundër pelegrinëve serb, por kemi qenë kundër kriminelëve cilët janë mshefën në petkun e pelegrinëve serb. Të gjithë janë kriminel, të mshefën në petkun e pelegrinëve serb. Prandaj na ata nuk mund t'i përballojmë këtu në Gjakovë. Detaje për masakrën që ka ndodhur 21 vjet më parë tregoi mbijetuari Agron Binaku, i cili paraqiti me emër e mbiemër të gjithë ata që kanë bërë krime në Gjakov. Si 20 vjet boj pa di kundër ti, edhe nuk ka kush gjë. Sot çu shpëndin vetëm pendin shumë keq. Do të thon këtu i konkret edhe ata që kanë vrarë aty ku kum shtuane. Po. E kam edhe foton aty kriminalit tu. Para 3 dite prapë kemi në bo një padi me avokatin të ke bokshë këtu. Edhe ta shpërprajsi. Maj për momentin, aji milicë, ku ndo më thonë kriminel, është në burg e nish, po është për një plaqë këse kishë bo në Beograd. Komandanti i stacionit policor në Gjakov, Kris Gjokaj, deklaroi se pelegrinët serb nuk do të vinë dhe se protesta kaloi pa incidente. Jo, nuk kemi paralelim mëzëtarë, dhe më tani që do të vinë dhe asësi nuk do të vinë për shakë se nuk kemi ndonjë kërë mëzëtarë dhe tani. Dhe më tani gjithë shka është në regullë dhe pas një problem. Kujtojmë se me rasin e Krishtlindjes Ortodokse të është të quajturit pelegrin serb, vizitojnë gjdo vit kishën ortodokse në Gjakov, por ky pelegrinazh është shënuar me protesta në këtë qytet, në të cilin gjatë luftës janë vrarë qindra shqiptar, dërsa një numër i madh i tyre janë të zhdukur. Presidenti i Republikës Kosovës Hashim Thaçi sot ka pranuar një letër urimi për vitin e ri 2020 nga homologu i tij amerikan Donald Trump. Në këtë letër, presidenti Trump uron presidentin Thaçi dhe popullin e Kosovës për festat e fundvitit. Presidenti Thaçi e ka falendëruar presidentin Trump për urimin, duke ritheksuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aliati më i rëndësishëm strategjik i Kosovës. Në ditët e kaluara, presidenti Thaçi ka pranuar shumë urime edhe nga liderë të ndryshëm botror. Presidenti i vendit Hashim Thaçi njoftoi se ka pasur një bisedë telefonike me homologun e tij të sapo zgjedhur kroat Zoran Milanović, të cilin e ka uruar për marrjen e detyrës së re. Kreu i shtetit tha se gjatë bisedës me Milanovićin ka shprehur përkushtimin për thellimin e bashkëpunimit mes Kosovës dhe Kroacisë. Duke qenë se Kroacia është edhe kryesuesja e radhës së Këshillit të BE-s, Thaçi tha se pret një dinamik të re në rrugtimin drejt integrimeve euroatlantike.
Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës u ka bërë thirrje qytetarëve të saj me vendbanim në Kosovë apo jashtë vendit, që të shfaqin kujdes dhe maturin në rast se nuk mund të shmangin qarkullimin në për teritorin e Serbisë. Reagimi Ministrisë Jashtme vjen pas arrestimit dhe caktimit një muaj para burgim të qytetarit Nezir Mehmetaj, i cili ishte me nënën e tij për vizitë mjekësore në Nishë. Ministria e Punëve të Jashtme vlerëson se Serbia nuk është më një territor i cili ofron as siguri minimale për integritetin e tyre fizik dhe juridik, dhe as për familjarët e tyre. Por rjedhoi sugjerohet evitimi i përkohshëm i çarkullimit përmes këtij vendi. Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës i bën thirrje Serbisë që të heqë dorë nga praktikat fashiste dhe të pranoj faktin që është pjesë e kontinentit evropian, ku liria e lëvizjes është e drejtë universale e secilit dhe respektohet pavarësisht agendave politike. Sektori i ndërtimtarisë vazhdon të mbajë primatin si sektori në të cilin më së shumti u rrezikohet jeta punëtorëve. Sipas Inspektoratit të Punës, gjatë vitit 2019, 11 punëtorë kanë humbur jetën në vendin e tyre të punës si pasojë e mungesës së sigurisë. Punëtori Zeqir Kurtishaj thotë se janë vetë punëtorët ata të cilët në shumë raste nuk i respektojnë rregullat e punës, që shkaktojnë aksidente në punë, të cilat në shumë raste po përfundojnë edhe me fatalitet. Ka lëshime nga ona punëtorët, domthonë vetë ata nuk i respektojnë, po thamë kushtimisht, rregullat që duhet të përmbahen, domthonë nuk ruajnë atë sa është e parafone ose si është me rregull. Jam i mendimit që të respektojnë gjitha rregullat. Për shembull, në lartësi të larta duhet të lidhen që dihet kusht edhe të gjitha. Domthonë, për çdo sen ekziston rregulla se çfarë duhet bëj ose si duhet cilë punëtori, edhe kjo duhet të respektohet. Pundhënësi Njazi Musliu thotë se sikur të gjitha kompanitë respektonin ligjin e punës dhe të siguronin punëtorët, do të kishte më pak aksidente në punë. Tezat e punëtorëve, me thamë të drejtën realisht, tezat e punëtorëve nuk po respektohen 100%, mi po të ashtë drejtët e punëtorëve vërstisht edhe prej kompanisë në kompani, dhe sopi kompanive i respektohen drejtët e punëtorëve 100%, mi po ka dhe kompani cilat nuk i respektohen drejtët e punëtorëve. Për shumë siguria punëtorëve që ka qenë njëri ndër faktorët kryesorë të viktimave që kemë për punishtë ndryshme, të me thonë aty paka shumë Kosovë i kushtu të rëndësi shumë i vogër. Bashkimi sindikatave të pavarurat të Kosovës kërkon vendisim më të madh të pundhënësve dhe punëtorve në mënyrë që të mos rrezikojnë jetën e tyre. Disa herë kemi apelu për shembull të punëtorët që të kenë kujdes maksimal se ku do të futen për të punuar apo në një vend i cili është me rrezikshmëri më të madhe. Kështu që edhe pse punëdhënësi duhet të vendisohet më tepër se punëtori, sepse punëdhënësi për shembull punëtori që e detyron në atë vend të rrezikshëm, ku është kushia e rrezikshmëria, duhet të ekzistojnë slajde aty që punëtori me çka duhet të hyjë, me çfarë përgatitje superiore me u futën në atë vend të përgatitjes për atë punë. Po, për fat keq, ne kemi në këtë vit, edhe pse është ma pak i theksum numri i vdekjeve në punë, 16 raste që janë, për shembull, mirë po me gjitha te, për është vdekje, me gjitha te, me keqare dhe them që për shembull punëtori e ka u jetë në vendin e punës. Si pas Inspektoratit të Punës, këtë vit kemi ulje të numrit të aksidenteve në vendet e punës dhe rritje të vedijes së punëtorve për të raportuar çdo padrejtësi ose paregullësi që ju bëhet. Situata është prezdëndëse në kuptimin asaj që këtë vit kemi rënje të numrit të aksidenteve, e sidomos kemi rënje të numrit të aksidenteve që përfundojnë me fatalitet, pra të vdekur në vend të punës, dhe kjo rënje është gojja e madhe, pra mi kemi rrëth 50% aksidente me fatalitet në pak këtë vit. Këtë vit aktualisht i kemi 19 persona që kanë humbur jetën në vend punës, si pasoj aksidentit, ndërkohë që vitet para prake kemi pas shumë në shumë. Çdo vit kemi rritje të numrit të ankesave që dorëzohen te ne dhe palët natyrisht ankohen sepse besojnë që te zgjidh problemin e tyre. Natyrisht, jo gjithmonë kanë të drejtë, sepse gjithmonë në një kontest të caktuar, njëra nga palët ka të drejtë. Gjatë vitit 2019, Inspektorati i Punës ka bërë 9000 inspektime, ndërsa ka shqiptuar rreth 200 gjoba në vlerë rreth 40.000 euro.
ndërsa ligji për sigurime shëndetësore edhe gjatë vitit 2020 mund të jetë i diskutueshëm. Kandidati për kryeministër Albin Kurti kishte paralajmëruar se që në javën e parë të qeverisjes do të përkujdeset për funksionalizimin e sigurimeve shëndetësore, por në Federatën e Sindikatave të Shëndetësisë dhe në Shoqatën për të drejtat e pacientëve, shprehen skeptik se ky ligj do të fillojë të zbatohet gjatë vitit 2020. Duke vënë në dukje se edhe 20 vjet pas luftës dhe rreth 12 vjet pas shpalljes së pavarësisë, qytetarët nuk gëzojnë sigurimin shëndetësore. Kandidati për kryeministër Albin Kurti paralajmëroi se që në javën e parë të qeverisjes do t'i fillojë të gjitha përgatitjet për sistemin informativ shëndetësor, si parakusht për funksionalizimin e sigurimeve shëndetësore për të gjithë qytetarët e Kosovës. Ne kemi theksuar që është rëndësishme hartimi profesional i protokolleve, i udhërrëfyesve klinik dhe zyrtarizimi i tyre. Pastaj është ndryshim plotësimi i ligjit për sigurimet shëndetësore, sepse në njërën anë edhe ka defekte, por në anën tjetër është edhe i dalë kohë. Mëtej duhet të filloj punën në përgatitja për sistemin informativ shëndetësor, duke u bazuar në komponentet kryesore, protokollet dhe bazën e re të punëtorëve shëndetësor të licencuar. Gjithashtu, zbatim i hollësishëm dhe në tërësi i rezolutës Kuvendit Kosovës lidhur me sigurimet shëndetësore. Nuk ka mundësi që ne të fillojmë me sigurimet shëndetësore pa e bërë punën paraprake përgatitore. Kemi pasur mjaftueshëm dështime dhe nuk e kemi komoditetin e një dështimi të radhës. Por në Federatën e Sindikatave të Shëndetësisë nuk shpresojnë se ligji për sigurime shëndetësore do të fillojë se zbatuari gjatë vitit 2020. Nëse fillon nga fillimi, atëherë kjo do të merr shumë më shumë kohë se sa një vit dhe është iluzionore nëse na thonë që për një vit do ta bëjmë. Dhe në çështje e merr këto që është aktualisht, nuk dihet të përshtatet me politikat çfarë pretendon zoti Kurti. Andaj i shoh dy problematika politike të cilat nuk japim shpresë të madhe se në 2020 do të kemi fillim të implementimit të sigurimit shëndetësor. Edhe në Shoqatën për të drejtat e pacientëve thonë se deklaratat politike rreth sigurimeve shëndetësore janë të paqëndrueshme. Fillimisht nuk kemi një sistem të informimit shëndetësor i cili është një parakusht për fillimin e mbledhjes implementimit të skemës sigurimeve. Fondi sigurimeve shëndetësore ka enorm pak staf krahasuar me kërkesat që duhet për me pas sigurime shëndetësore. Ai staf është i patrajnuar. Gjithashtu edhe institucionet shëndetësore publike, të cilat do të kontraktojnë me fondin, ende nuk janë të licencuara, të cilat nuk i plotësojnë kushtet për fillimin e kontraktimit. Unë konsideroj se një fillim i tillë i mbledhës premiumë që shpoqujnë politikant do t'i dëmtën edhe qytetarë dhe do t'a prish pashën sociale. Të dy bashkëbiseduesit tanë thonë se partitë politike që do të vinë në pushtet nuk duhet ta lënë pezull ligjin për sigurime shëndetësore për shkak të tekeve të tyre politike. Nëse ai draft është punu mirë nga ekspertët vendorë dhe këta ndërkombëtar, të vazhdohet aty ku ka mbetë. Nëse jo, të dilet të thotë këtu ka qenë gabimi, por jo kurse si për shkak të tekeve politike të del dikush si protagonist dhe atëherë kjo është pasojë, e pasojë është të mos kemi sigurime shëndetësore. Pra, thënë më shkurt, populli duhet ta prek. Nuk kemi shumë kohë me humb duke filluar çdo gjë nga para. Unë mendoj se nëse nuk është bë mirë diçka deri më tani, unë konsideroj që ka të paktën një brom nga i cili mund të fillojmë dhe të rikuperojmë gjanat edhe të fillojmë të paktën qytetarët ta prekin benefitin e sigurimit shëndetësor. Ministri në detyrë i shëndetësisë Urani Ismaili ishte zotuar se deri në fund të vitit 2019 qytetarët do të kenë sigurime shëndetësore, mirë po një gjë e tillë nuk ndodhi, marë parasysh që vendi shkoj në zgjedhje të 6 tetorit. Pra është një sem shumë i vështirë i krijuar, po për cilën une kam një synim që me realizuar atë vit 2019. Ka vdekur në moshën 85 vjeqare profesor dr. Riza Brada. Ai do të kujtohet për një karrierë shumë vjeqare në pedagogji, gjuhësi e edukim.
Brada doktoroi në Fakultetin Filozofik të Universitetit të Prishtinës si dhe shërbeu si drejtor shkolle në Pej, e profesor në Universitetin e Prishtinës dhe Universitete Private në Prishtinë, Gjakov Prizren e Pej. Varrimi i të ndjerit u bë sot në varezat e qytetit të Prishtinës, ndërsa mbledhja komemorative do të mbahet nesër në Teatrin Kombëtar në orën 12:00. Kombëtaria e Kosovës në handball për meshkuj ka zhvilluar dy takime përgatitore në prag të parakualifikimeve për kampionatin botror të vitit të ardhshëm. Kosova luajti brenda dy ditësh dy herë me Katarin, pason një përmbledhje nga këto takime. Me dy ndeshët testuese ndaj Kuvajtit, kombëtaria A e meshkujve në handball përmbylli fazën e saj përgatitore për paraqitjen e fazën e parë kualifikuese për kampionatin botror të vitit të ardhshëm. Në takimin e parë, selektori Taib Ramadani vendosi t'u jap rast pothuajse të gjithë handbollistëve në prag të vendimit të tij final për listën e lojtarëve që do të udhtojnë për Itali. Pjesa e parë ishte e barabart, kurse në periudën e dytë të lojës, pas shumë eksperimenteve të Kosovës, Kuvajti arriti fitore bindëse me rezultat 22-14. Kjo 6 muaj pas lojës të fundit që kena pasë në përfaqësuese, deshta t'i provojmë disa variante culmit të mbrojtjes, i jëdhash shansën çdo njënit me lujtë sot, isha e kënaqur me disa aspekte të lojës, po disa aspekte, sidomos në sulm, ka shumë për të dashuruar. Besojmë që pas këtyre dy ndeshjeve do të udhtojmë në Itali me një thëm formacion më të mirë, nga se seleksionuesi Ramadani ka mundësi të sprovon gjithë lojtarët, ku kemi thuaj se gjysmën nga diaspora dhe gjysmën nga Kosova. Prandaj këto ndeshje shërbejnë për këto qëllime dhe unë shpresoj që do t'ja dalim edhe në Itali. Ndërsa në takimin e dytë të zhvilluar sonte, Kosova u tregua një rivali në niveli tjetër, duke pas parasysh se ishte testi general para përballjes ndaj Italisë që zhvillohet të premten. Pjesa e parë e takimit të sonte mund mbyll me rezultat 9-9, duke dëshmuar për lojën e fortë të Kosovës në fazën defanzive, por po ashtu duke vënë në pa vështërsit për të shënuar. Në pjesën e dytë u duk se Kosova e kaloi në kontroll dhe pothuajse gjatë tërë kohës pati avantazh në rezultat, por në finesh të takimit Kuvajti arriti të barazojë rezultatin dhe ndesha u mbyll me rezultat 21-21. Kosova do të udhtojë të mërkurën për në Itali, ku do të zhvillohet turneu para kualifikues, kurse të premten zhvillohen përballjen e parë ndaj vendit Nikoqir. Të shtunën, kombëtaria jonë përballet me Rumaninë, ndërsa të dielën Kosova luan kundër Gjeorgjisë, kurse synimi është i qartë, plasmani në fazën finale të kualifikimeve. Tu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione klikoni në adresën tonë të internetit rtv21.tv. Mirëmbëjtje.